Jo, përshëndet i shqipe dhe mirë sa erdhët tani Vitora për gaming. Mirë sa erdhët shqipe te Robloxi, ku sot kom me bo me kriju e një ferm. Dhe me thonë, e dini ju shqipe se une jam shumë fan si bujqësis edhe i fermës, që ako të bëj me ferm. Dhe me thonë, e dini ju se sa lojra i kum lujt une që ka të bëj me ferm, ko shumë që kum lujt e kanol jem, edhe ju ka pëlqy edhe juve shumë. Da me thonë edhe që kje Shqipo është e njejta, si kur ajo loja që kena nërqa shtëpin e modhe, në fakt si kena nërq, halo komplet, po gjynë se kena nërq. Edhe, po du me thonë që nuk e lonë gjynë sa të lojë, nuk e lonë, da me thonë e vazhdoj. A din se kumpo shumë komentet që më keni thonë për pjesën e dytë edhe i show në komentet, mos o mërzitni, kështu që nuk është që unë tash pe lujë që tonë atë tjetërën pe hara jo, po kam qef edhe këto me ishtin list me këshyri se qka mujna me bon këtu, da me thonë që shenë to e po, që kjo është shtëpia jem, e shem të jene të e pa dhe ju, dhe me thonë jashtë për me dollë. Është e lidhë dhe me thonë joshti me shpinë teme edhe që të fermën kira me kryu. Qështë ju tha shqipe është i njejta loj si kur aja që mje pare për sekonda. Dhe me thonë për momentin sot të mblon pare, 0 cent, nuk jeti për shkam duke duhet mja njësë me punu njëherë. Dhe me thënë në toj po shqipe që atje po është, janë tre persona që e kanë rejgjve të në fermën e tyre, e në toj po. Ndërsa ta u lonë të se kanë rejgj halo, dhe me thënë, shikane pe qëfar veni bukur, pasha zotin. Oke, okay, pjanis me pitë parës, dhe me thënë, kjo është që e kena qitë dheju, në adin këtu dhe me thënë për me bo farming. Dhe me thënë tash 45, po kushtë vesh pak, e pare mu pëse s'po mjepa, bën me ditë. Dhe me thonë nuk po mjep iq pare. Vesh pak ta shumë 40... A, që tash janë isen paret me marrë shqipe. Dhe me thonë 5... Kushon aja ti mërë? Vesh pak, e, qa po bon shpitem e ti? Vesh pak, mëson shkerri jem. Jo mërë një person ko ka të vëzit. Ej, qa po bon shpitem e? Vetëm pak shqipe. Vetëm pak se kjo është. A përshe, e ka nga tru më do këtë shpin. Ojti vojës, që ku e kia ti? Aje që aja me flok të kuqe. E ka nga tru shpinë shqipe qaj e vojza, apëshe, që qaja që ati e mështë, që qaja me flok të kuqe. Që ishbe spedin shpinë e vetë ku e ko. Dë me thonë shqipe 50, unë e pithëm gjithmonë shqipe pare, euro, se kështu e në kojnëca, apo qashtu pithëm, dë me thonë 205, që ta që ka njësë shqipe me në hisë. I marëm në parët, 275, kjena, këtu shqipe kjena mjel, bostona, apo shalqina. Dë me thonë shumë të bukër kukale. Edhe karota, jo, thashtë se kështu thonë karota, apo kjo koka bishti, roja e Bostonit. E, këtu koka një bunar, e qka me bo me to? Vesh pak, qka me bo me... Ah! E ku marrë kovën me uj për me jujt? What? Seriozisht? Vesh pak, e qysh me qit këto? Okej, okay, nuk e di qka bon, ha? Po mu ish duk brej dorës, nuk e di qipe më duket mës ja ku më qit këty, ne tash këta rritën vetë, nuk e di. Mirë, atër pra po e blejnë atë që tu një fill tjetër. E, këtu dhe me thonë për me rritë shqipe sunflowers. Sunflowers janë lule djeli, adin asi lula. Që janë dhe me thonë që bojnë afara, bojnë bodvoj, zëjtini. 460, shikane për shqipe sa vendi bukura, vetëm shikane. Pasha zuten, shumë kisha po shef me jetu në qëtë vend. Adin, me familjen temë, që qëtu që? Kisha nej qëtu të në ditën isha silë. Edhe kisha ju pas taj që të, edhe isha kënosh pak. Oke, na shqipe s'kena ku, po vështash pak mja u kalzu lezetin e natyres. Tash nashta në arritën paret, po nësem të dit arritën vetë që ta duhet une me jujt, sem të dit. Vësht pak edhe njerë që këtë e bunori, po ne kam këto ndurë, po sot të ma qitë opcionin për me edirë, adin? Nuk po bënë. Une po me nëj shqipe mëson është vetë automatik që ujtët, adin? Oke, okay, nuk e di, pelojnë a shqipe që shto? Po shkojnë a këtu të lullet djelit, edhe pjanismi me i mjel, o sa të bukra, shikane e shive. Mirë, të me thonë, bigger sunflowers, oke, okay, kjo është me robuxa. Të me thonë, këtu pas tajon është expand path, me bon këtë vendin tem, pak matë malë, hajde. Okej. Okay. Dhe me thonë, po më thët tash me blej pula. Jo pula, po me blej asi kasot pulave. Hajde. O, sa bukur. Po ma qenë mollin si dëlloja që i kum lujt. E qonë që kjusen që të i borë.
A, mëson është ushimi tyne. A mu i me imrena? Jo, jem shumë i madhun për me i. Okej, okay, shkajna ti marrim dhe pare tash. Besani që i bëse kome bon shumë të bukur që të fermën, kine me pa dhe ju. Okej, okay, ko gjatë dhe pare, na u pos kam bon. Edhe s'po kushtoj kanë shtrajt, ta marrim që do një fence. Fence i koka shqipe për mja vendus që ta si loj kungja, apo shmelon. Për mës me dal pja ty. Edhe kine na një fence. E, që, da më thonë si loj gardhe, apo shmelon. E, këtu pas taj me ble edhe një der. A, për me mujt me hiun, edhe me këshirë venin tem. A, sa furt. Perfect. Tash me bo fertilize. E, okej, okay, me qitë rrugës kësi, da më thonë, për me e bo vendin matë mirë për me hec. Okej. Okay. 420, kena t'ja blejna shqipe këtu pullave këtë fencin e njajt gardhen. O, oh, që pullave shpës ka i mrena. Oj, pull. Ka i në mrena, pullo. Pullo, oj, pullo. Qysh me in ta shune te pulla me dosh me inja tu, qysh po han? Okej, okay. Vesh pak. Të blej kasht, apo? On kasht që kjo hej, po, që kasht. Okej, okay. S'kena pare shqipe, shkojna ti bojna dhe pare. E, ba, build water tower, me kriju një kull të ujt. 858 euro, perfect. Ta bojna shqipe për që tu një kull të ujt, për me pas na uj non stop këtu. A mujnë analt me shku? Okej, okay. Nuk ka i pshkallve, po të qysh kumi pëse si kur me glitch, nuk e di, adin qër... Okej, okay, dhe me thonë kjo është e mush me uj, nuk mujna me imrena, as kur gjampë mirë, po kena qëtë uj, besoj. Ua, sa e bukur natyra, shqipe, më falin shqipe, amon, shumë jam, e dini ju që e pëlqej. Shkane qaj e vojza që shqe pas ka kriju vendin e vetë ati, sa bukur. E pse sot u rritë Bostoni? Ua, Boston? Në shpa, kje qonë këtu? Aha, okej, okay, kjo është me kësi senet që është për me pagu. Dhe me thonë, pump well. Okej, okay, nuk jam të ditë që shka me bonë që tu mirë, po Bostoni bëse që ja ka njësë murrita, po mdo këtë mu. Okej, okay, nuk i di. Ti marmi 600 koinca, edhe ta kryojnë e shqipë një silo. Silo është mdo këtë që rrinë aty, e, aja be që shtirat be, o, kom arru be, kom lujtë shumë loja be shqipë me fermë, këta dy i kom su, me kultivu, me... Aden, shumë fjallë ka, po i kom arru krejtë, blo. Okej, okay, silo. A besën e shqipe kër e kom lujt, a ka qena e loja Farmers Dynasty, edhe shumë e kom lujt që atë loj, ekstrem shumë. Ja kom arrua dhe emrin se qyshtiren këta krejt, adin. Ajde tash ta bëjnë edhe këtu expand path. Oh my god, sa buku, shikane që shpesht po eshtë të në vendin. E kjo kjarë i është i jemi, apo? Po mene i jemi është, po ku ka i prisht. Nash ta me në req, po nuk e di, nash ta e blena na kjarë tjetër, besoj. E, këtu tash po më thot me e kryu një pond. Kja pon më sësh për kali, a din kuaj që e ka natë vendin e... Ajo, oke, okay, më falin shqipe, kum gatru. O, oh, sa bukur! O, po në tujka! Oh my god, u knoqa! Oke. Okay. Sa veni bukur që tu pasha zotin. Me pas edhe një trale, që shtu vetëm verës e dimrit ftoft. Verës shqipe që shqipe tu përnu të ferma, vetëm vjen që tu edhe i ja fut një nët. Oke. Okay. Dalmi shqipe jashtë. Edhe këtu po thot tash me kriju e një, asi, shtall të lobëve, apo? Që, shtalla e lobëve. Këtu pas taj një windmill, që është, oke, okay, s'kena pore. Windmill është ajo me turbina që silat ajo si flutër, i thamu, në fen. Për, që aja e barë, ashtë i pëthirët windmill, që aja që atje. Që është për, ka, është edhe për me të dhonë rrymë, është edhe për me të kalzu dhe me thonë, se sa për frynera, mirë po ma shumë aja përdoret për rrymë, edhe për me punu dishka me ndimën e frymës. Që, oke, okay, kjo është edhe e misrit, që dikush dënë me punu me ta, dyërt. Oke, okay, perfect, edhe një dirë knina. Perfect, pastaj këto me blik kasht, edhe një tavolin. E ku shok ju ke... Dikush ka në shpiteme! O, oh, po më shkel! Ua, majmun! What are you doing? Kush jemër ti? Po kush jemër ky? Po kush jemër ti që po bën shpiteme? O, Johnny Cash, ik mërë këtu se pëtë rogi me këtë kerrin. Vesh pak. Go out!
Go out, ik pe këtu. Nuk e di shipe po ka orte ferma e me kjo budal. Shumë është kënë shpitone. A mu i mja vjatë kjerën. Jo. Oh. Jo, jo, dil, dil, dil ashtë. Ok, po mu isha mi në kjerë. Ik pe këtu, qa iki, qa shtu. Oh, sa shpejt po vësit ka mirë. Shipe më fali, po që kjo është djash në ashtë. Ok. Po blejna këtë paisje, që jenë për ferm. Shorë drumve, ku pëtik si sene. Barrels. Edhe një depo storage për me mujt me i rujt disa gjona. Kja që është këtu? Është ashta miser apo grun. Se di. Ta me thonë shqipetash që Samira ja punoj ka atje nalë. Shumë bukur. Ta është i morë mi shqipet dhe pare. Vish pak. Edhe që tu po mu isha me i ngrind pare. Ta vetëm pak 1300. Ok, dhe me thonë edhe që tu shqipet po mu isha me morë pare. Edhe që ati adin. Dhe me thonë mi pos kanë qitë dy vende, për mos mu ljodhu në me shku atje, po mu jetë qitu, oke, qitu për ma ofër, si shtu për kompun. Mirë, dhe me thonë qitu spos ta kur gjonë tash mua. Po më thatë me kryu një garosht, oke. Një garosht për kjerë, aha. Këtu po thatë me enresh që të kjerën tënë që e kije, me enresh. Por zotin mu i me enresh. Car will be fixed, oke, në brenda 30 sekundave po thatë të enresh që të makina, oke. Qitë e një derë qitu, oke. Vesh pak, buy super car, po mu ishe me blej super makin. Okej, dhe me thonë super makin, shqipe kushtën 500 euro buksa, kita janë, shqipe thonë pare, për një me. Për me blej drita, okej, pi blejna do drita që do mrejnë, o, sa bukur, perfect. Me blej kësi, dhe me thonë, për benzin, tank, benzinit. Qa ku e kena kja që e mush mi kjarin benzin, edhe qa shqipe kjarin jon. Dhe me thonë, regen truck. Vesh pak, aha, në qovë se u më zhdu këtë kjerë, të me thonë muj vesh me e këthuj, vesh pak të ashoj që ish po hec. O, sa shpit. Okej, hajde dhungë në për të shkaj aty në shqipe në shpit, që ish po më vina ta mu, hajde të ashojmë të ashoj, shkaj të që kje vojza që të. Ava, vab, që më fa kjarë, poska kja, o e poska këtë kombojen. Këshyre, këshyre vojza. Ko është aja mëre? Oj vojz, erdha pak me të vizitu. Skoka këtu. Po s'ka dal me burën e vetë nashta. Skoka, okej. Mirë, s'po bojnë e shqipa i gore hiq. Vesh pak, a mu i me kësy qëtu? Okej, kjo kjarë jem shumë ka dal. Po e shqipa, o në shqyrë qëfar kjarë, nuk është i shpejt. O në shkë si kjarë i dëpt. Mirë. Shqipe, mos të bojnë e hajgore. Shkojnë atë janis një punë, se shumë po s'ka punë. Ta shtina qëtu. Të veni junë. Edhe kuku, a din sa shpejt është duhet s'kerre. Mirë. Që kjo është Reagan Chuck. Që shu thash për me e rikthy. Mirë. Buy black SUV. Okej, po mu ishe edhe një kjarë me blej shqipe. Kësi SUV është si loj gjipi. Easy, të me thonë me 2000 kwenca. Okej, nuk pe blej njerë. Se po kom qef njerë me nëjgj vendin knina. A ma mdoko që pa tjetër për duka me e blej. Okej, pe blejna pra. Wow, okej, që kjo kuka qaj kjerë që më vinshin ata mu këtu të shpia. Hu, sa i bukur të kuka. Nashta kjo jes pak ma shpejt, ha? Wow, oh my god, sa shpejt. A mu i me kësi që tu? Aj, de, ku po shkan, ku gjojnë që. Oh, oh my god, këthau, këthau. Oh, këthau drejt. Okej, oh, okej. Mirë. Dhe me thonë shpejt po ec, ka po duhet në për asfalt me ec. Knejna në për këtë vend e tjetë e s'po ban. Okej, dilja është. Tja bojna që është regjen. Meri këthy. Vesh pak, ta shumit tash ku po nga thot me shku. Nit, 130, okej, nga duhet në pare po thot. Okej, hajde, ti morë mi që ta. Find button, okej, tash për nakalzëm ku me shku. Dhe me thonë, kja shqipe shqigjit, ta është ka jerë me nakalzu që se zdina qka me bo, adin. Dhe me thonë, me nakalzu pikën qka kena me bo tash. Tash e qëtu po e bojna expand, po e rritmi vendin. Po më thotë me blit tuk, vend, okej. Edhe me rrit shqipe pumpkinca. Pumpkinca e nasim do këtë kungull, kungull a pjepën, se di kungull më do këtë. Qa, kungëll. Okej, kungëll.
Mi bon fertilize, po s'kam pare. Okej, okay, tash ja ka nis pare ma shumë shqipe. Ka 26 për sekund. Dhe me thonë ta bëjna fertilize. E, këtu dhe me thonë fence. Vesh pak, a bën me ditun e a është rrit Bostoni? Unë shqipe nuk e di a është këtu kje puna për me shitna, apo është vesh për me rrit, nuk e di. Sepse Bostoni pi moti është shtu të nejt. Nuk është të ndryshu dishka. Okej. Okay. Dhe me thonë pula, një pullon që atje. Që to është me nërejsh një silo të re. Ta këshurë me shqipe që ka kena me bo. Okej, okay, se gati jena me nërejsh fermën. Ti marrë mi 1.100 euro. Ta krijojna një fence. Edhe një fence. Edhe dyrt. Okej, okay, po pres me pak të bojna pare. Dhe me thonë tash në rritën shqipe paret. Tu punu, ja nis me u rrit. Që sa shpejt po ecin paret, valla. Unë e vesh të full, këtu vesh po ecin paret. Okej, okay, njëherë ta kryojna një silo që tu, edhe një silo, edhe një field knina po duka. Kështu që po na duka pak ma shumë pare. Okej. Okay. Dhe me thonë, këta kungujt. Janë të rrit, nuk e di a rritën ma shumë hamo qaq në ashtë a rrinë, se di shqipe. Ta kryojna që tu një silo. Edhe një silo po duka. E kisha blej ato që është me e shpejt, po këtu s'pas ka shqipe. Aden që e kom blej aty dhe me thonë një robuxa, 10 robuxa që ka kushtu. Me e shpejt, për shemull, une, po këtu s'pas ka që shtu ka dal po e s'ka. A në fakt është të vrapu kjo, po edhe ma shpejt është mirë. Ok, tash e kena veç që të buy fieldin. Po prejs me desat bon 700 se para mene një shqipe me të hitës për një me parat që shtu një të rale. Ku të thët vlavi motra ose djali. O baba mi opish 100 euro. Prit djali jem veç 10 sekunda. Prit veç 10 sekunda djali jem. Pse dhet? O, oh, merë. Ok, buy field. Brokoli pos na me rrit. Ku gjithmo kum pos shef me i po që shë rritën që ta brokolit. Brokoli janë kësi gjelë për ta që përdori në për salota. E ale janë shumë këshu, sjenë shumë të mëdhoja, dvukla janë. Ok, 850 për kushton. Ah, mirë, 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 po shkëm puna. Qëtu që apo ma qëtë me njërë, ok, kjo është për me rrita si sunflowers ma të mëdhoja. Ok, tash mujna me rrit brokolit. Ah, që shtu për rrit kam brokolit, ha? Wow, shikonet që që kja në mesë është brokoli. Sa furë të rritë kanë. Sekon ditë ishi pe që është rritë në brokolit. Vëlla, që tash pisho. Era par që pisho që është që kja ma e mollë kuka. Tash po ishë që është po rritë kanë brokolit. Wow, okej. Okay. Ta kryojna që tu tash një fence. Pas ta jelë një fence. Skena pare për pak po na mungajnë. Që? Ta është edhe një derë, po na mungë... Okej. Okay. Ta është anisi shqipe ka 43 për sekund. Po me thonë pare. Shumë shpejtin të najtës pare, ta është. Apet e morum. Edhe ja pojna Bill Gates. Po mene Bill Gates. Bill Gates, okej, okay, aj miljarderi. Okej, okay, na vynë edhe 500 ose 400 tela, qështu, mirë. Ja pojna fertilize. E, i kina qitë dhej, dhe me thonë kësi. Edhe ta është aja janisë mu rritë. Që të me thonë që të vendin që të... Oh, sa puna koka ta është kënejnë apo duka ti të shka me rrit. Build platform, build mailbox. A mo shikani shqipe që shonë shto bon kje ferma. A i në toj, po vetëm shikani sa bukur. Se kanë thonë ata puna e të rgën suksesin edhe bukurin. A din, shikani sa bukur. Vesh pak, e po shka koka gorë dhe kërru në po muj me i direkt. Okej, okay, se di. Ti marrë mi parët. Ta krijojna një platform që të, se di qa është kjo. Okej, okay, platform për me vendos dishka këtu, ha? Aha, për me mujt me shit, adin këtu, kësi fruta. Ah, okej, okay, për na duhet në lopore, ta krijojna për mailboxin. Ku qëfar kësi, qka na bjen post, adin? Okej, okay, tash ka 46 për cent, për sekund. Okej, okay, po pres me edhe pak të bojna do pare. Po s'il nga pak që shto. Okej, okay. 1700.
build fruit stand. Ok, sell produce. Dhe me thonë për me shit. Oh, ajo thash e për mu isha me shit. E shipe, o, oh, shikane mullat, trangujt apo kastravecat, qepot. Edhe këta më do këtë në mulla, vishpa, këta e në mulla, të kuqe këta mulla të gjelbër, ta ose, ose portokolla, karota, mulla të kuqe, okej. Okay. Këta jenë patate, mulla të kuqe, mos janë këta shega, asë shega, portokolla, qep, karota. Okej, okay, shive, shive sa bukur, vishive, pasha zutin. Veç misër, s'po, s'ka kalamëq. Asë Boston, s'ko, nese Bostonin jenë të rritë atje, se di që ka unë punë ati. Expand path, buy field. Skena po, ok, pare kena mërë, qka se blejti? Blej e mërë, mirë. Ok, që tu posta me rrit grur. Grur, dhe me thonë bukën, që tonë që pehojna bukën. Grurin. Kështu që 1800 po kushtoj ka. Brokullit jenë të rrit. Kunguj të rrit. Këtu dhe me thonë lullet djeli. Dhe me thonë atje lopët nuk i dia duhet me i blejt apo vet vina din. A, upgrade barn, që ku përshkrun. Dhe me thonë me bo upgrade shipe për më dukët me hi lopët këtu mrena, adin. Se për momentin sun për mui, pa i kry edhe disa anej. Okej. Okay. Pasha zutën shipe abësoni se këmë ditë se kome pas a që pun të që kjo që me thonë loja në Roblox. Kome në sonë shumë e letë, adin, vetëm thëshëm hajt hajt, amo që sa kojnë a ka morë, mirë po apet, okej, okay, shumë regullë, po më pëlqenë luja, e nësë ishë me kuka, që e shipe gruri, gruri jënë shumë i bukur, pa tonë, së një tëjmë, dhe me thonë, mujnë atash me njerë me bo atë finë sinë onash, dhe me thonë, ka 106 shipe kojnëca për sekëntash, dhe me thonë, shumë në u ka rritë doza, për shkak se kena jeni to e po se sa shumë sene jena të bona këtu. Dhe me thonë 2500 edhe 1000 dhe me thonë 3650 ikun. Na vynë me i bon pare. Dhe me thonë 3000 që tu një të bona e për marë. Bile 2 sene mi kry me njerë që aty. Okej, okay, 3000 edhe i marëm. Dhe me thonë mujna të 2 sene me i kry. Fertilize edhe build fence. Ta shapet build gates. Në më dhonë Bill Gates i ke 2000. Po prismi pra. Edhe kryuam edhe grurin. Pas taj nuk e di shipem do këtë ati të lu po të kena me shku. Okej. Okay. Okej, okay, u kryu edhe kjo. Do këtë ashtë skena ku zhomo këtu, ha? Ky gruri janë njës më rrit. Kjo është ditë të shka. Okej, okay, silo pos na me kryu. Dhe me thonë beset që dy silo ko me thonë, një që tu edhe një nashta që tu. Nuk e di, amo të gjdo vend ka dy apëshe, një dy. Ose vesh një, se këtu e në dy senet, dhe me thonë, lullë e djelët edhe kungulli. Ta shojmë. Një silo. Edhe beset që është mirë, ta shumë i butoni ka përna qënë. Butoni pa dhe të vynë alo pare, okej. Okay. Dhe me thonë, ha, po më qënë të lupa. Pa më gjojnë shipet e lupa ati, dhe me thonë dijet se qka pëtën me mbo. Me nërejsh dhe me thonë upgrade me bo barnin. Oooo, oh, malomat modhe pepoj ka. Wow, sap, senet po dukan. 2600, oh, 3000, 4000, 5000, 6000, 8000, ej, gati 8000 euro po dukan me i pos për me bo këtë komplet. Hajde po prejsh me edhe 4000 pro. Ok, dhe me dhonë shqipe prita ma shumë se sa thash, thash 8000 po i bom 12000 nosht. Ok, pjanis mi shqipe me të mira i shola. Një silo që tu, vesh pak, ka u kryu mër silo. Që shme më thash, a që ona, o, sa e modhe. A më ku ka pak si e dryshkë, dhe me dhonë me, ok. Dyert, dritat këtu nalt, ku janë dritat, apo në mi po. Ku janë mër dritat s'pisha, ok, që atë e nalt, ku kam po s'pëshin fërt. Këtu me vendos asi si loj paketa, si loj për me vendos në isen këtu brenda. Dyert. Edhe kësi për mbeturina. Qe. Dhe me thonë kolicë edhe kësi për mi gjytë mbeturinat po shkrun. Dhe me thonë plejnë e lupve. Aden fliqë të kështu meral që i bëjnë ato. Oke, okay, apet për natur kam pore ku gja shumë. Mujna pro qëto me kryu një tavullin.
Wow, sa senet po shfaqen. Unë kin se vesh pak po ka, po qysh sa po dolen. Okej, okay, se mojna që tu ofre kina këtë parave. Po blejna kosht për lupët edhe barrels asi bure. Wow, sa shumë. Sa shumë. Bravo, be. Shumë pun të mirën të bon. Me yp qatë nalë, po s'po moj mirë. Okej, okay, këtu me vendos po thot asi që han lupa. Lupa han, nuk e di që han, ushimi lupës dhe me hon. Grura që han aj, misër. Misër, be. Nuk e di shqipe, nuk e di. Tools. Pajisjet e... Që du na me punu këtu, si atje që i kina pas. Edhe mdukët edhe një platforme e blade. Dhe me thonë që është mdukët për menet lopët që aty. Aj zakonisht lopët nuk rrinë që shtu. Po ta shumë qka po më thot tjetër. Baj traktor, o me blade traktoren. A për traktoren koka që... As koka që kje për lopët a? Unë e tu menu se që kje shto lonsh për lopët. Kje koka për traktorin menet. E lopët ku? Okej, okay, 4500 traktori po kushton. Na shta që tu edhe lopët të ofër traktorit. Po për tu të mos po ma më fani shmeri mos po ma dhin traktorin atu. Ose mos për rokin shkelem që ishë rokin lopët. Me bo me tro lopë, anime në ftyrë, kuku. Mirë, ta me thonë ty mje. Pese që është bëllë. Ta shojmë sa i bukur mundet mu kon traktori. Vav. Shife, ta olontin me traktor. Po sa shpet po hecka mëre. Qumër ma i shpet se gëlp dyshi. E shpia ku janë? Oki, okay, kje s'ko ka kërkush të të YouTube. Dhe. Wow, qumër e? 60 miles per hour të hec traktori. Por zote. Oki. Okay. So pa mundet mund gjitë mirë. Atër për shqipe ta qojna traktorin të vendi. E bom një gjiro që të. Ta bojna regen. Qa ashtu. Ta shojmë ta shku për na qënë. Po thot duhe na lo pare. Okej okay. Ta shojmë ta shku për na qënë. Se sem ti dit. A që të. Buy dirt. Me ble po thot bolt. Apo lëq. Greenhouse me kryuë. Për me i rrit domatë të trangujt. Mdukët, si jam shumë i sigur. Për mdukët, që a thash greenhouse. E di qka unë kjo. Për na duhet 1200 edhe kësit. Me dhe 2400 që aty. Besej që është tamon që kjo. Parët si në të në rrit njerë. Ni për sekund për muti i kjena. Kasht edhe me blet dyer. Pastaj këtu, me rrit qip. Qepët, 2800. Dhe me thonë qepët po rrit kanë qëtu, që është me mbulis. Aden, jo për me rrug dili, mdukët. Shumë e shumë. Ne, se dili është energji për shdo bim, po nuk e di, ej. S'kom rrit unë e kësi kur. Njet. Qire sa të bukra. Shumë bukra pasha zotin. Edhe po thot me rrit lula me miel. Lula të sa kushtuan? 3100, a? Okej, okay, po presmi, po nuk e di shqipe pse s'jën të murit parat atje posh. Pse pimot janë ni për sekund. Pse s'po bohen ma shumë. Tja fus që tu pak nës shqipe se shumë dzejt, a? Shumë dzejt vala dhe tu pënu e s'ka ku shpem një mu. Po apet veti kry s'ka problem. Ta qesmi pak first person. Okej, okay, 4400. Edhe plant flowers. Aha, lullet e bukra, ja o, zemër, mirë. Edhe një tavolin, po thotash, po na duhet edhe 1800 euro. I bo me njerë para, që, sa puna shqipe, paramenen e shqipe të në këtë vend e këmë kryu, paramenen në fillim të videos, sa pak u konë këtë vend, ku gjonë s'ka posit, këshu ta shqe këmë bo? Që mërë ku e posta këto për parat? Qëfar bu do, që mërë sa ofër, unë e shkuj shë ati e mi morë, se pos na vrejt, okej. Okay. Që tu dhe me thonë kësi lullet djel. Vesh pak, për lullet djel jenë edhe që ato që atje. A jenë mëret njëjtat? Po mëret sunflowers. Edhe këta sunflowers. Janë amok ta mdo këtë jenë. Për me i mëjt mrena ata jashtë. Okej, okay, nuk e di shqipe. Që pula? Qa po përsh me ti këtu? Oj pull? Që me jetit të venyt? Vesh pak, a është qaja që atje apo kar tjetër? Jo, që koko ka e bardha atje. Qa të po mre kjo këtu? Okej, okay, nash, një tren se gjuna. Ajde një tavolin.
sa bukur që Bostoni, karotat, mollat edhe, nuk e di be qka e në molla kuqe, molla, që kjo është portokall nështë. Amo si moll, po duke ta mu ne pithon portokall, se moll të portokall nuk kije, po menej, molla kje vesh gjall për ta edhe të kuqe. Kështu që shonshtë, ta është dikush mundet mingjëros, si kur të video që isha në kinest, ingjëros e në mollat e bardha, tu menu në komenu njerë se për njerë me ko mollat bardha e të kaltër ta. Tu ne mashtru kinest. Sell Hirelom Onions. 7200 euro po thot për me shit qip. Për me shit qip, what? Më shpak, si jem të kuptu qysh po menën kjo me shit qip unë atash. Mas po më thot me i shit që ta qip për qëtu. Nuk e di, ta sho qka po thot qip. Po na duhen 7200. Po pres me alpak. 7200, ajde ta shojm. Oh, qepa e modhe. Qymër qfar qep? Sa njere. Po më thot me bo harvest. Ajde. Vesh pak. Ajde e bojna. 35.000 euro. Oh, shqipaj në toj po, 35.000 coins a mi ka dhoni, në toj po që shosh tu rrit, shikane 10, 19, 12, shikane që shpo rritat. Dhe me thënë shqipe që kje qepa e ma dhe po mjep ka pare se po e shqitkom. Okej, dhe me thënë pise e kena një shqipe që soj lujës, vetëm që kje po na ipke pare. Shikane që shu rrit ka sa bukur. Dhe me thënë për 50 sekonda kje po bojnë ka e ma dhe 35.000 euro, oh my god. Okej. Ate e për shqipe dhe sa të bojnë ta jo, na ta shojmë tash, a kena dishka tjetër këtu me, okej. Aaaa, tash që i kam 40.000 euro, puuu, qa ko me bojnë tash, kërëne, it's communal, it's communal, vesh ko me prik. Expand path, expand path, hehe. O, 22.000, ka dal ta ulanë, se ko dhe sene ma që trajnëta, nuk ti ka dhonë badiova, 30.000, okej. Buy greenhouse, buy doors, buy carrots, me blej kësi karota, me blej apet karota. O, dhe kje karota për duka mu shit. Shikën e shipe, po shit ka dhe kje karota, sa po mi ep? 4500 euro, okej, okay, no është mirë. Po më thët tash me rritë edhe një karot tjetër. Edhe kje po mi ep ka pare. Oh my god, janë një zemë më pëllqy që kje loja edhe ma shumë. Okej, okay, ti morë mi edhe këtu 4500, këtu po më thët apet karota me rritë. Ta shë edhe kje mjep 4500, edhe kje 4500. Oh my god, sa mirë u knoqa, pasha zotin. Të me thonë shqipe, tash po mujshë unë e me ishi disa gjona këto. O, oh, shkajtaja e modhja, shkajtaja e modhja që mjep 40.000, 30.000 mjë dhe parë, sa po mos ka bërë, 35, sa 30.000 se di. Apo mjep qaq tash, apo e ka ullë dozën. Jo, apet po mjep 35, ok, perfect. Wow, sa parët. Qa shqipe që shbo është milioner për bëjtësi, se njerës nuk e din, thëjnë, a be bëjtësi jas tje pare. Me o me posë të në këtë vend, të në këtë hektar tuk, valla knoqesh. Ti bojna collect, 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 collect. Ta nismi tash, bro, me kriju e qëtu një shtall, që kje shtall a mësoj lupve, bro. A, që kjo është 100% e lupve, se që ajo ku ka kone trakturit. Me blen një kësi për mbeturina. Au, tash sa shtrajnët. Kështu në mërë tash ka 10.000 për kushtojnë. Po për që ato janë nisi kjo e loja me në dhonë pare njëve. Ape kuptoni shqipe. Janë nisi me në dhonë pare. Me qëllim se tash po shtrajtuën gjonët. No, shtë kryesore edhe na po bojna pare. Që tu po thot tash me blen rota apo goma. Nuk e di për shka për nashta për me janë druk traktorit atat përparshmet. Një tavolinë. Edhe me blek si pajisje. Sa bukur. Me vëmi po boba jem qita. Oh, djol jem. Blej djol jem. Bimim. Ko marak qita senet. Buy gas tank. Okej, okay, për benzin apo naft. Edhe harvester. Kombojen. Aja që e kur. Apo e. Mirë. Shkojnë a shepe pro ta morru ma ton farë. Qipën e molle. Që ish qipa legendor. A kini po najerë naj qisi qip vlo. Para me nëni me po që si qip për një me një troll. Amo për një me kishitët shumë. Se para me në shqipe ju me po një që si qip. Në shpinë e juj që zoti ja u ka që me rrit. Ja ka dhonë zoti fuqin. Qasë o qip osë më rrit që. A pëdini. A den.
Me bo me shit qatë qepën, normal që kushtojnë shtraje, se on shumë e roll. Ai, në realitet on shumë frut, e kësi, perime, amo e shtrajnët, kështu se s'kam po njërë qasi. 20.000 po kushtën komboja. Oh, wow, okay. Oh, oh, që ja ka njës me punu. Qysh marë, a mundet me myt? Jo. Okej. Okay. A e cëllë kja shpejt. Qka jenë më sasenët e shpejt apo e cënë këtu? Vesh pak, mos mojën e tash me kur atë farë grurin. Ku ke gruri? Që? Ja, zbese që muj. Ku muj mërë kjo, alo nuk u ka rrit. Okej. Okay. E qësa i lezejshim. Okej. Okay. Nuk e di shqipe, po mdoko që s'po muj shas se... Nuk ka është puna për me kur, dhe me thonë, në qëtë luj, është vetëm për me i bon. Mirë, po disa gjona, po mu ishtë në me i shit. Si për shemull, që ta karotat, edhe atë qepën e modhe. Ta shumë shqipetash që ka përna thot me kryu, se më duke që tu e kena krya, këtu s'kena më kur gjonë. Ta shumë që ka përna qëtë shigjeta, okej, okay, përna thot shigjeta me shkua që atje për me bo upgrade këtë bornin. A pet upgrade me bo? A pet po më thot me bo upgrade që të shtollën. Qka bo më tash? What? Po kjo loja s'po s'ka kufi mër vlo. Kjo loja për luj ka dhe me pjes. Unë e komenu se... A i në to e po më i shqipët e mi. Unë komenu se me që ka që ka kja. Këtu po më i ke upgrade me bo shumë vlo. Dhe me thonë ma shumë se ata atje që kam punu porës komune. Okej. Okay. Edhe unë shqipe e mira kësoj lojës që mund është... Me, dhe me thonë të bëhet autosave, loja vetë. Dhe me thonë nuk hup progresi. Okej. Okay. Unë shqipe me që ka që këm qef me nol qëtë pjesë. Në që se shqipe ju ka pëlqy, edhe këtu po më thot me e bo upgrade këtë pondin, apë që qëtë ujin. Po, s'ka shumë sene me bo upgrade. Kështu që shqipe në që se përkëni qef me e po adhe të qësoj lojes pjesën e dytë, me i po komentet po do posht, like, comment, subscribe, David Donoro, si ujtë zotë, i dhash pasu i falim të shenë dhe gjithë mundet e nuj, mirë pafshim, do shimi shumë shpetë në vëdirë të rrallë shëvin. Bye bye.